Rusis. Ajo që desha të them po ashtu, soj për këtë përfaqësimit të Kosovës, së pari menoj që ka qenë dinitos për shkak se është politika jashtë me Kosovës është e koordinuar. Kurse nuk ke një politikë të jashtë të koordinuar, në mes të prezidentit dhe kryeministrit, nuk mund të jetë asesi me rezultate pozitive për Kosovën. Si që dim, herave të kaluara e kemi patu një president dhe një kryeministr që kanë proklamuar agenda të ndryshme. Njëri thëjke duhet të japim diçka Serbis, tjetri thëjke nuk duhet të heqim tarifën 100%. Pra, për çfarë përfaqësimi bëhet fjalë, kur e krahasojmë me këtë përfaqësim që kemi sot. Ndërkohë, desha po ashtu ta potencoj, ajo që ka më pëlqeu është që takimet u mbajtën nga të tre përfaqësuesit e lartë të politikës e jashtme të Kosovës, presidentës, kryeministrit dhe ministrit të punëve të jashtme. Pra, të gjitha takimet janë mbajtur me këta tre. Dhe po mendoj që ka qenë shaj e mirë, sidomos takimi me Greqinë. Vrejtë që Greqia është njëra nga 5 shtetet. Po, nuk është hera parë që ka takim me lider të Greqisë dhe që i është bërë. Po, prej që ka ardhë 14 shkurti, nuk është hera parë. Se ma herët nuk, ka nuk post, e di që ka ndodhë. Ja, unë nuk e di, nëse mori me ma kujtu, unë nuk kemi një oftun për atë gjë. Po, me që ta te mendoj që... Takim me kryeministrin e Greqisë, ose me zyrtarë Greqisë, ka pasur takime edhe më herët, edhe vitet e kaluara. Nuk jam i njoftuar, nëse keni... Presidenti Rugova është prit atje si president i vend, vitin 2004, është maj konferenca atëre e bashkimit evropian, po... Po, ata, fjallën bardhull për e i prej që e kemi shpall vetën shtetë të pavarë, presidenti Rugova me gjithë respekti nuk ka pas kur farë pozicioni politik ka shi ndërkomtarve, si du mos pas rënjës e Kosovës në administratën Unmiku, si që dëni edhe jo, Unmiku ka u lesh me politikën e jashtë me të Kosovës, jo presidenti Rugova, asas kush këtë tjetër, fatkecësht, pra e pata fjallën... Në Kosovës i njëti parlament që e ka zhjedh edhe këtë qeveri, i njëti parlament e ka zhjedh prezidentin Ibrahim Rugova, mardhonjet se kush e përfaqëson vendin regulohet për mbranda dhe jo nga jashtë, edhe atëherë prezidenti Rugova, nëse ju tentoni sot mja më huvë legitimitetin, në qyhet në derën e juj, ose në ndijet e juj, apo është temë tjetër sot. Nuk e pas në ditë, pra pse e kemi shpallë pavarësim, Bardhel? Nuk e pas në ditë. Kemi mujtë na me vazhdu dhe me unë mikun, pra ma si pas ka qe, po mirë, tash po të konvenon, tash teori të fota, kur së të konvenon, teori të fota. Po si të që të jetë, në si të që të jetë, mendoj që Kosova nuk është tema kryesore gjopolitike si që jemi mësuar ne prej vitë 99 të jetë në botë, nuk mund të pretendohet që më ledhen lëderët e krejtë botës të diskutojnë për Kosovën, kur kemi të bëjmë me një... Po me margjina të një aktivitetin dërkëtorë, forma me u taku me... Dhe po ashtu na ema nuk është, nuk besoj që është lajmë i mirë kur tim kryesore është Kosova. Nuk e besoj. Se vetë fakti kur diskutohet diçka për Kosovën i bjen që aty ka një problem. A e keni po, a folë dikush për Maltën, a për najfar shteti që është stabil, a për Luksemburgë, a s'falë kërgërës atë një shteti të zhvillume. Pra, jo do mësë dëshmërisht kur folët... Por me u diskutu. Po, vesh, jo do mësë dëshmërisht kur folët për ty, bjen që mirë është. Nuk do të thëta, ja, absolutisht. Por ne jetim pozicionën e Kosovës, po ashtu e dim që... jemi në një situatë shumë të rëndë gjeopolitike në mes të NATO-s dhe Rusis, përkatësisht Ukrajinës dhe Rusis, dhe normalisht që në margjina është diskutuar edhe për Balkanin Perëndimor, pa ajo që ka më intereson mu si qytetar është që për herë të parë prej pavarësis, si pas bindjes time, jemi duke u përfaqësuar nga lider. Unë e besoj shumë me vetëdijet nalt, edhe kombëtar, edhe intelektual, edhe të pakorruptum. Kur në kemi pas në i mas pavarësis si leadershipi dhe që është i koordinuar. Ndërkuja o përmena, kur ka qenë shumë problem për Kosovën, presidenti ishë presidenti... Apo pritet kjo leadership?